Shqiptar. Territori shqiptar për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një moti pashëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe rreshje shio. Ndërkohë në zonat umbralore të vendit parashikohet të ketë rreshje dobore. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 17 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 10 metër për sekondë. Në drejtimin veri përëndimor, qka do të bëshë të kryohen dalgëzime, deri në 5 balë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale, në disa qytete kryesore të Shqipëris, do t'jenë si vijojnë. Shkodër, 13 deri 14 gradë Celsius, Kukës, 2 deri 4 gradë Celsius, Peshkopi, 9 deri 11 gradë Celsius, Tiranë, 12 deri 15 gradë Celsius, Durrës, 14 deri 17 gradë Celsius, Kavaj, 14 deri 17 gradë Celsius, Elbasan, 11 deri 15 gradë Celsius, Berat, 11 deri 14 gradë Celsius, Korç, 5 deri 6 gradë Celsius, Vlorë, 15 deri 17 gradë Celsius, Gjirokastër, 9 deri 10 gradë Celsius, Sarandë, 10 deri 12 gradë Celsius.